Miles Sedgwick është instruktor në një kompani i produksionit të qëhetu Rana Labs dhe aktualisht banon në Uganda. Kompania e ti i trajnon student ku do në botë si të prodhojnë filmat të shkurtër ose dokumentar. Të një të një edhe në Shqipëri për të cilën thotë se më parë nuk ishte të gjuar shumë. I mean, with... Shqipëri është një vend i bukur me ushim të mrekullushëm me kultur, njerës dhe histori të shkëllqyër, ishte një e papritur për mua. Miles foli me zërin Amerikës me Skype nga Uganda, ku a i aktualisht po punon. For us Ne u takuam me 60 student nga Shkodra dhe Elbasani, mësuan për problemet e shoqërisë shqiptare dhe u tham atyre të dilin me ide për dokumentar ku të tregonin se qëfar është drejtësia sociale për ta. Si kjer ishte një përvoje e jash zakonshme. Studetën and... dolen me disa ide të shkëllqyra për filmat e tyre dhe i realizuan me sukses. Their perspectives and we certainly achieved that. Një prej filmave u kryua nga gjatë student bje vështirësit e komunitetit rom gjatë pandemis. Elca është një prej autoreve student e gazetaris në Universitetin e Elbasani. Shumë familje u rënuan ekonomikisht, shumë biznese falimentuan, por në menduam që komuniteti rom ishte pikërisht e i cili e vojti mësë shumë të këtë gjë, pasi ata edhe më para nuk ishim pasur shumë mundësi ekonomike, ose le themi nuk kanë qenë në një gjëndje shumë të mirë ekonomike. Remember this really well in Shkodër one day one of the students said to me that Më kujtohet isha një ditë në Shkodër kur një student më tha të rinë në Shqipëri po harojnë shpejt se çfarë ishte e kaluara komuniste dhe ndikimin që e ka patur në jetën e njerëzve. So very loud of it. Me pas tha Teodor Gjerga është njëri nga studentët e gazetaris në Universitetin e Shkodrës që mori pjesë në këtë projekt si bashkautori i filmit rini e hikur. A historia e motor Kaletës dhe e Viktor Martinit të cilët në përmjetë rëfimeve të tyre në kanë mësuar më shumë rreth së shkuarës duke në bërë që di më shumë për të ardhmen. Pra, nëse ne nuk njojmë të shkuarën dhe të kemi të pa mundur të ecim për për të mos përsejtur më të njetat gabime. Të gjithë këta firma të realizuar për 10 muaj nga studentët gazetaris në Universitetet e Shkodrës dhe Elbasanit janë përfshirë në projektin për te Gardave 2 si pjese projektit Agencisë Amerikane për zhvillim gumtar outside drejtësi për të gjithë në Shqipëri dhe mbështetur nga Ambasada Britanike në Tiranë. Në të vërtetë ne dolëm për të gardhave. Ishin disa gardha që ishin ato personal, por profesional gjithashtu edhe gardhet që na u vonë për shkak të pandemisë. Dhe bashkpunimi me studentët na ka dhënë një lloj energjie që ne nuk do ta harrojmë lehtë. Largimi i të rinve nga Shqipëria është një ndër problemet të mëdha që i them shoqërisë që shqiptare one of the films in the series is actually um in Albania and it's uh, Perku so where to <të> Ne flisnim shumë për këtë. Një nga filmat e studentëve quhet Për ku. Një iri në film tregon se si mbaroi shkollën e lartë dhe për 2-3 vjet me radh aplikonte por nuk gjende dot punë. Punoi në ndërtim, pastaj në një kafene dhe tani do të donte të ikte për të gjetur punë jashtë vendit. Disa prej studentëve më panë në sy dhe më thanë, "Kështu është edhe jeta ime, pikërisht kjo po ndodh." Several Në rast se nuk gjej një një hapësirë këtu ku më për, për para, normalisht edhe unë do shoh televizion si shumica këtu. Nëse s'na japin një një dritare të vogël ku ne mund të çajmë dhe të ecim përpara, normalisht gjithë rinia ato po bën, po ikën. Të dy universitetet nuk ishin laborator dhe pa isje filmimin dhe i projekti u dha studentve shprej praktike në teknikat më të reja të raportimit, si dhe u kryoj një apsir për të shprej u e tyre për veden dhe komunitetet ku jetojnë. Ka histori personalet studentve që të regoj një vetëm për veden e tyre po si pjesë e një komuniteti më të gjerë dhe vështërësi që asin në Shqipëri. Ka tema historike që janë shumë të rëndësishme për gazetarët e rinjë dhe i mungojnë në fakt gjithë të lëmit në Shqipëri. Po ka edhe tema të tjera që janë për grupet e marginalizuara në shoqëri që neve vërtet do donim të jepnim një zë dhe një platformë ku ata të kenë një zë për të shprehur shqetësimet që ata kanë dhe t'i adresojnë me ata që ndoshta janë përgjegjës për ti për ti zgjidhje. Midis filmave të studentëve është e vështirë të zgjedhësh. Ato kanë nisur të mbledhin fotot e para, ju mund të shihni në internet ato dhe madje mund për se cilin për të votoni për secilin prej tyre. Platforma është e hapur deri në mesin e muajit janar. Të gjithë mund ta shohin në Rana festival Janë 8 filma të publikuar aty. Dioni Clear ti votoni mendoni se janë vërtet shumë të bukur, jo vetëm sepse do jemi gjithë të ditë pushim brenda dhe ndoshta mund të kemi kopërt i parë, por edhe për inkurajuar të inkurajuar këto gazetarë të rinj që në fakt kanë lëvruar një zhanër që i mungon mjedisit mediatik në Shqipëri, siç është filmi i shkurtër dokumentar. Nga mesi janari do të organizohet edhe festivali i filmit online ku do të shpallen rezultatet për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.